Gjatë vizitës zyrtare që po poshvillon i Itali, krye parlamentarja Elisa Spiropali u takua me presidentin e domës së deputetve Lorenzo Fontana, dhe me presidentin e senatit Ignacio Larusa. Në qëndër të diskutimit ishin mardhënjet e mira mes Shqipëris dhe Italis dhe forcimi i mëtejshëm i bashkëpunimit mes dy vendeve tona. Spiro Pali dha edhe lajmin e mirë se brend aktiviti pritet të ratifikohet marveshe e pensioneve, një marveshe e shumë pritur nga rreth 500.000 emigrantë shqiptar në shtetim fëshinjë, Marveshja për njohi reciproke të sigurimeve shoqërore dhe pensioneve, e cila prite të ratifikohet së shpeti nga Dhoma dhe Senati Italian, tregon se bashkëpunimi mes parlamenteve, qeverive dhe institucioneve të dy vendeve u shërben qytetarve u shpres Piropali. Krye parlamentarja dhe presidentët Fontana dhe Larusa vlerësuan rolin e komunitetit shqiptar në Itali, të komunitetit arbëresh dhe të diasporës sëre, si dhe qytetarve italianë në Shqipri, si ura bashkëpunimi e miqësie me s'dy vendeve. Spiro Spiropali dhe presidentët Fontana dhe Larusa diskutuan edhe për nëzitje në bashkëpunimit ekonomik me Italinë si partneri i partë rektar dhe njën nga donatorët kryesor në Shqipri, bashkëpunimi në fushat e arsimit, kulturës, ruajtjes të trashgjimis unike të arbëreshve, apo mësimin e gjuhës Shqipe në shkolla dhe universitetet italiane.